absorve as políticas. Triste, o jogo é triste. O dito misto é o Ramon Stetic. Porque quando é que o político de passar a estatura, o dito chiptar é patriota, dá a minha engenharia, eu ler a terça com os pontos. Me një dhimbje të dyfisht, me bedien që kemi umbur një kolosë që ndresës kundër diktaturës komuniste, njëri që titit i përgjigjet dhimbjes, torturave dhe dramave me pasitinë shpirtit ti, me një zemër të madhe, me një mështua kur, asë, vite dhe gjata për përbuqet e komunizmit, asë pas daljes për tyre, por për kundrës i prodhoj një nga veprat më të mëdha dhe më të thella dëshmi të dhimbjes së jashtëzakonshme të një populli të tërë e në veçanti të atyre guzimtarve që çmimin e lirisë e paguan duke qenë të vetë njerëz të lirë brenda buqeve të komunizmit. Dhe së dyti me vetë dijen se lejarë që të një qëndërstarve pak nga pak dhe ju mungoj fizikisht kolos të tilë si Uran Kuzlesi, tërsa ne prezit ri dhe pasajme kërë nga lindë të tyre e madhe patriotike dhe privilegjin deri dhe pesha e përgjësis për të mbajtë për herë të gjallë, jo thjesht kujtimin e tyre, por kujtimin e guximit të shqiptarve të rrallë, si Uran Kuzlesi dhe shokët e tij, përballë terrorit, diktaturës dhe mekanizmeve të saj. Jam i bindur që sot shumica dërmuese atyre që e ka njohur nga afër Uran Kuzlesin, siç kam patur privilegjet edhe personalisht, dhe shumë shumë të tjerë që dhe nuk e nga patë të privilegjë, por e ka njohur për mes penës ti ndjej një zbrastin shpirë dhe i lutëm Zotit bashkë prejën e merituar paqen e përjetëshme që në lërë qitë me e në qërti familjarë të ti me kujtimet më të mire për këti njeri u të rralë me cimin do të prenohështë të shtatë.